Të nderuar qytetarë, prindër, nxënës dhe mësues, Ministria e Arsimit po përpiqet ta kaloj pa dhënë llogari për skandalin e madh të mashtrimit të mira nxënësve përmes një projekti fantazëm për bursat e studimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Let's Talk About Us 2024 është një projekt i ngritur me urdhër të drejtuesve të Ministrisë së Arsimit, e cila presupozohej të realizonte ëndrën e maturandëve për të studiuar jashtë vendit. Është fatkeqësi dhe papërgjegjshmëri që zyrtarët që paguhen me taksat e shqiptarëve për mirë funksionimin e sistemit arsimor dhe edukimin e fëmijëve të tyre, zgjodhen të luajnë me ëndrat e tyre. Skandali Klea Rama është prova e radhës që tregon se sa rënd është gjendja e funksionimit të sistemit arsimor në vënd. Ky skandal tregon mungesën totale të përgjegjshmëris nga ministra dhe zvëns ministre e arsimit që kanë urdhëruar gjithë zbatimin e këti projekti pa asnjë verifikim para prak, duke qënë bashkëfajtore në këtë skem mashtrimi. Në nënbikqyrjen e Ministrisë Arsimit, ky projekt ushtri në 68 gjimnazet të vëndit dhe ka angazhuar qindra mësues e koordinator brenda dhe jashtë orarit mësimor, duke treguar dhe njëherë se sa lehtë është të vësh në resht çdo punonjës të administratës shtetërore duke përdorur mbi emrin e kryeministrit Rama. Mjafton të përmendet emri Rama dhe një ministri e tërë vjet në lëvizje, nga drejtuesit më të lartë e deri te mësuesi më i thjesht në çdo moment të ditës. Ngrihen komisione, jepen certifikata, hartohen raporte, të gjitha me firma dhe vula të ministrisë. Skandali që po përpiqet ta kufizoj vetën te emri i Klea Ramës është edhe në shkelje të hapur të urdhrit të mas numër 634 datë 25.10.2022 për ngritjen e grupit punës për shqyrtimin dhe vlerësimin e projekteve të organizatave dhe shoqatave jo qeveritare dhe individve që kërkojnë bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit në fushën e arsimit para universitar, gjë që nuk ka ndodhur me skemën e mashtrimit të Klea Ramës. Vetë Ministria e Arsimit në fakt ka dhënë urdhër për zbatimin e kësaj skeme mashtrimi, pas një verifikim para prak, duke e kthyer në bashkëdrejtuese të saj, dhe kjo nuk mund të fshihet me asnjë heshtje. Qindra mësues kanë punuar me qindra orë në një vit, pa u paguar, pas janë urdhëruar nga ministria ta bëjnë këtë punë, mira të rinj nga ana tjetër janë zhgënjur, pas i kanë besuar këti projekti duke parë si një mundësi reale për të ardhmen e tyre. Ministria e Arsimit, e cila nuk mban përgjegjësi për dështimin ku e ka zhytur arsimin, nuk ka ende asnjë përgjigje për nxënësit, për prindrit, për mësuesit që edhe pse u angazhuan me detyrim në këtë projekt, tani janë në presionin për të heshtur sepse kërcënohen me vendin e punës. E vërteta është se sot arsimi është në ditët e tij më të zeza, i nënfinansuar me buxhetin më të ulët në rajon, 2.29% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërkohë që premtimi i kësaj qeverie dhe standardi minimal i Bashkimit Evropian është 5% të prodhimit brendshëm bruto. Gjithashtu sipas Eurostat, shpenzimet buxhetore të qeverisë për kërkim shkencor janë vetëm 3.6 euro, për frym ose 72 herë më pak se mesatarja e vendeve të Bashkimit Evropian dhe 10 herë më pak se Serbia. Strategjia e mosdhënies llogari për dështimet e një pasnjëshme është kthyer në normë të qeverisë së inceneratorëve dhe të Ministrisë Arsimit, e cila nuk ka përgjigje për testin PISA që i renditi nxënësit shqiptar në vendin e 68 nga 80 vende të marra në studim. Rezultate që certifikuan analfabetizmin funksional të nxënësve tanë.
nuk ka përgjigje as për Mira Maturan që largohen çdo vit nga vendi, apo për emërimin e shpërndarjeve të drogës si drejtor shkolle. Kjo situatë ka përgjegjësi direkte te kryeministri Rama dhe ministri i arsimit, Ogerta Manastirliu. Në një vend normal, ministri i arsimit duhet kishte dhënë dorëheqjen me kohë për gjithë dështimin e politikave arsimore që kulmuan me testin PISA. Dhe tani, me këtë skem mashtrimi, ku del qartë pa aftësi në drejtim të këti sektori jetik për të sotmen dhe të ardhmen e vëndit. Banka Botërore në raportin e fundit të vitit 2024 rekomandon se dy janë mënyrat për të rritur mirëqenien e shqiptarve: investimi në teknologji dhe investimi në arsim dhe kapital njerëzor. Ky raport konfirmon edhe njëherë atë që Partia e Lirisë ka bindje prej kohësh. Vetëm duke bërë arsimin prioritet kombëtar mund të kemi zhvillim të vendit. Investimi në kapital njerëzor dhe ringritja e arsimit janë dy prej prioriteteve tona madhore. Ne do t'u japim të gjithë të rinjve shqiptar arsimin që meritojnë. Faleminderit.